Çıkanktan mağarı çubuçaz. Çıkanktan yeriz çıtıraz. Çıkak o soğuğa çoştan. Çıkak Priştine çıkından. Çıkak Şiprik çövaldan. Çıpar peste öşke val. Amos öşke fester al. Epa var Kosova uşpal. Ah, Sigur të vrarë të ishin gjarë. Që me gjak e larë këto. Për me egzu sot këtë dit. Kosovën me shpalë republik. Trim shqiptarë adem njasharë. Shqipu bre burë pre ativari. Thirë dhe qanin në drenicën. Për zrenin e Mitrovicën. Suarekën e Gjakovën, Pejën e Fush Kosovën, Shqiprin dhe Qamrin, thua ju se sot ke një gzim. Ky gzim i madh në troje qiptare, kur së shparë, vlezër dhe motra, festoni këtë ditë, se më shumë ma e kem prit. Natën që do të veston me malë ne në mërgim, juve do t'ju kujton dëshmor të vendit tim.